the next light. Take a slight right. Marrja e udhëzimeve nga një telefon celular mund të jetë e dobishme, por shoferit i duhet të heqë sytë nga rruga për të parë hartën në ekranin e vogël. Po sikur i gjithë xhami i përparmi makinës të jetë pajisja e navigimit si një mënyrë më e sigurt për t'i dhënë makinës. We can create 3D images. Ne mund të krijojmë imazhe me 3 dimensione dhe ato mund të jenë të dukshme përmes një lloji xhami të veçantë, e quajmë xham holografik. Kompania zviceriane Wayray ka krijuar një pajisje unike që kur vendoset mes dy shtresash xhami i ngjan një lenteje. Kur kombinohet me një program kompjuterik dhe projeksion laser të montuar në kroskotin e makinës, shoferi mund të shohë realitetin e pasuruar dhe informacion virtual përmes xhamit, e ngjashme me përvojat e tjera të realitetit të pasuruar që mund të shihen përmes syzeve. Ne përdorim thyrjen e dritës për ta pasqyruar atë drejtpërdrejt në retinën e syrit, kështu që duket si një objekt i vërtet me tre përmasa në botën reale. Pra ne simulojmë se si objekti vërtet do ta kishte çliruar ditën. Përveç navigimit, xhami përpar mund të shfaqë edhe informacione të tjera sigurie, si makina të tjera, këmbësor ose objekte, kryesisht duke përdorur të dhëna nga sensor që ekzistojnë në makina. Por teknologjia e Wayray nuk është e kufizuar vetëm tek xhami i makinës. Nga dritaret e aeroplanëve, tek ato të trenave dhe tek ndërtesat, realiteti pasuruar mund të përftohet me çdo sipërfaqe transparente. Në të ardhmen, përdoruesit mund të luajnë lojra, të kenë qasje në media sociale, të mësojnë informacion për ato që po shohin, të gjitha përmes pasqyrimit holografik në xham. Themeluesi i Wayray parashikon që xhamat e makinave me imazhe informuese shtesë për realitetin të fillojnë të përdoren në disa makina të reja rreth vitit 2023.